Ma bindë gjyrën. Gjithçka që kishte në ndërtesën e ambulantës mjekësore u dërgua në shtëpinë e kulturës. Tash tutje, hapësira e këtij objekti në fshatin Lubish të Prizrenit e destinuar për aktivitetet kulturore të rinisë së kësaj ane, do të shëndrohet në shtëpi shëndeti. Ky transferim u bë pas vendimit për rënimin e objektit të vjetër dhe ndërtimin e të riut. Vështirësi e pak po zgjidhje tjetër s'kemi pas, masi kemi shumë pacienta, kemi shumë të më shumë, ata nuk mujnë me shku në Dardani apo në Prizren atje. Banorët po shpresojnë se qendra e re mjekësisë familjare të bëhet shpejt. Ne na kanë premtuar që diku ka përfundimi i muajit qershor. Objekti parashihet ashtu që të jetë i përfunduar. Mirë po, limiti kohor është që mas e lartë deri me një shtator, ashtu që të jetë funksional që transferohen sërish aty në qendrën e mjekësisë familjare. Derisa edhe në komunën e Prizrenit pranojnë se ndërtimi i objektit të ri të QMF-s në këtë fshat ishte më së i nevojshëm. AMF-ja ka qenë shumë e vjetër edhe në gjendje jo shumë të mirë, kemi pas vazhdimisht probleme me nyje sanitore, kemi pas probleme me instalime të ndryshme. Edhe elektrike, edhe është kanë domosdoshmëri për më bën një QMF-re. Shefja kabinetit të kryetarit të Prizrenit, Krenare Koçi, premtoi se finalizimi i shtëpisë së re të shëndetit në Lubisht do të bëhet në verën e 2019-s. Masi s'kim